qëndron. Kjo akuzë dhe realisht a do të ketë një reformim të tillë? Bëni pyetje me i ngatruat me pyetjet e politikës, sepse nuk ka kontradita të tilla, as mendime të tilla. Bëhet fjalë për ribashkim të akademisë studimeve me Akademinë e Shkencave, cilat vazhdimisht kanë punuar bashkë. Do të thënë, akademit si rregull kanë gjirin e tyre, pra në pjesë të bashkëpunës tyre, edhe rjetin e caktuar të instituteve, dhe kjo është njëna modelet më produktiv që rezulton, aqë më tepër në një vënd të vogël, që i cili s'ka komoditetin të këtë si është një akademi honorifike. Kështu që nuk e dina e keni gjithë fjallën e shkrirjes, bëhet fjallë për ngritje, dhe pikrisht është zgjedhur që si api partë jenë akademit Institutet Albanologjike për vetë faktin që Akademia Shkenca Prioritare ka zhvillimin e shkencave albanologjike. Prandaj do zhvillohet dhe kuvendi albanologjik pas 20 vjetësh, kështu që çdo gjë është në mirë kuptim, është në bashkëpunim dhe gjithë ajo bëhet që dhe qeveria, politika, të kthej më shumë syt në shkenca, qoftë në shkencat albanologjike, qoftë në shkencat e natyrës, apo teknologjit. Tani sot shumë mbyllen në Tiranë njëna konferencat më të mëdha ndërkombëtare të nanoteknologjisë. Zoti Gjekmarka i tha që është një vendim politik që 4 institute dhe mbi 100 kërkues do të jenë në urdhrat tuaj pa u diskutuar më parë me ekspertët. Tani kuptoj që ke një burim të gabuar i cili është politik. Pra, kush flet në mënyrë politike, sigurisht unë supergjigjem atyre se s'kam punë, sepse akademia nuk jep urdhra, është vetë dhe institutet janë vetë akademia. Kuptimin është pjesa ku punojnë vetë akademikët, ku prodhojnë dhe nuk mund të varesh në vetë vetja. D'akor? Dhe kuptohet që Akademia e Shkenca historikisht është garantia kryesore e mbrojtjes lirive akademike për institucionet e tjera, qo për institutet që brenda dhe arsaj, qo për universitetet, pra njëna oponenca që mund duhet i bëj qeverisë është pikrisht të tregoj saqet kur ka tendenca për të rritur kontrolin apo për të dikuar mbi kërkimi shkencor, gjë që është tashmë në kushtet e demokracisë është vetëm një utopi, sepse nuk mund të ndodhë. Ka edhe një debat, një pyetje fundit, ka edhe një debat të rihapur, për çështje në gjuhës shqipe. Ju personalisht besoj në drejtimin e Akademisë së Shkencave, do të keni një angazhim thelbësor në këtë drejtim? Po, prandaj bëhet edhe kuvendi, sepse në atë kuvend janë ftuar gjithë albanologët, dhe aktualisht ka mbi 80 albanolog në qendrat më të njohura, pra dhe jashtë, dhe kuptohet që gjithmonë ne kemi qejf të referohemi tuajve në debatet e vogla brenda, por këtu bëhet fjalë për gjuhën shqipe, është problemi ynë, dhe unë kam thënë gjithmonë që problemi i parë që kemi është të mbrojmë gjuhën na të tjerët dhe jo na vetja, do me thënë sepse Akademia është duke përpunu dhe një ligj për mbrojtjen e gjuhës, në mirë përdorimin e saj, në respektimin e standardit do anë që të rinë mos, sidomos ndikimet e gjuhëve të tjera, tashmë anglishti është bërë një gjuhë e dytë, por s'duhet të zvendësoj Shqipen, ose të deformoj gjuhën Shqipe, dhe kurse përsa i takon probleme të specialistëve, për raporti midis gjuhës standarde dhe dialekteve, kjo është një problem kudo, sigurisht dialektet kanë zhvillimin e tyre të lirë, dhe shkalla pastaj e përfaqësimit apo e përmirësimit të gjuhës standarde në raport me zhvillimin e vetë gjuhës standarde dhe dialekte, kjo është një problem specialistësh dhe nuk shoh kontradikt, dhe s'duhet kësirë në një problem ndarje absolutisht, po është një problem
evolucioni, zhvillimi i natyrshëm të ndodh kudo. Tani, shumëllë është si këto pjotje që u bënë në fillim. Të njëna premtimet dhe angazive që kam bërë kur kam marrë këtë detyrë ishte që të akademizojmë politikën, një të politizojmë akademinë. Pra, dhe sigurisht që në politikë ka shumë debate shterpe, ka debate panevojshme, dhe ajo që dëmton më shumë është kur në vend të debatit për zgjidhje, bëhet thjesht debat me partipri, pra vetëm për interesa partijake, apo për se cilin mbron pikpamjen e vet, apo interesat e veta, kurse pikrisht kjo gjë duhet të ndodhi në botën akademike, sepse shkenca në fund fundit, shkenca në fund fundit ka ligjet e saja dhe fiton ai që ka më shumë argumente. Një farë pishmëllëgu e kam, por iku tani.